tylla mesazhe zakonisht diplomacia jep underground. Okej, rikthehemi te Bardhi. Atëherë, zoti Bardhi, zoti Gazmend Bardhi, në gjykimin tim është historia e një juristi që nuk u bë dot politikan. Do të thënë, po të kemi parasysh lëvizjet e zotit Bardhi përgjatë të gjithë kësaj periudhe, që nga ndarja e Partisë Demokratike, nga përjashtimi i zotit Berisha, që shkaktoi dhe çarjen e madhe në Partinë Demokratike dhe deri sot, po të shikosh me vëmendje, të gjitha lëvizjet e zotit Bardhi janë kryesisht lëvizje juridike. Do të thënë, zoti Bardhi nuk ka lëvizje politike, nuk ka qëndrime të qarta politike, dhe këtu e kam fjalën për qëndrimet personale të zotit Bardhi, sepse kur ishte në umbrellën e Lulzim Bashës, le të themi, ndiqte linjën politike të asaj force politike. Në momentin që zoti Bardhi shkëputet, dhe përpiqet të krijojë profilin e tij, do të thënë si quaj në grupi mesit, pa vendosurit etj., do të thënë, unë nuk shikoj që zoti Bardhi të mbaj qëndrimet politike. Zoti Bardhi është një ankimues profesionist, do të thënë ankimon rizgjedhjen e Lulzim Bashës, ankimon proceset në Partinë Demokratike, vinë në kuvendin e Shqipërisë, ankimon postin e zotit Engeleda Libeaj në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Do të thënë, zoti Bardhi nuk arrin të krijojë një profil të qartë politik. Dhe kjo lëvizje e fundit e zotit Bardhi, do të thënë rreshtimi me Sali Berishën, është, si thuash, kërkimi ta quajmë një ombrellë të re, ku zotit Bardhi të mund të vazhdojë karrierën e tij politike, që në gjykimin tim tashmë është dëmtuar rëndë.